Në kishën Apostull Pavlishën Asti në Durrës është kremtuar sot dita kushtuar Shën Astit. Shën Asti është shenjtori tepër popullor ndër besimtarët e krishterë ortodoks të Durrësit, ajsa edhe mjaft besimtarë qytetarë mbajnë emrin e tij, si dhe për nder të tij janë ndërtuar kisha. Kisha kremtoi sot ditën kushtuar pikërisht hije dëshmorit Shën Asti. Shën Asti ishte episkopi Durrësit në vitin 98 pas Krishtit. Emri i tij do të thotë qytetar ose i qytetit. Ai ishte udhëheqës i vërtet, shembull i gjalli një jete të krishterë aktive për besimtarët e tij, një veprimtar i zellshëm për përhapjen e Ungjillit. Me hipjen në front si perandor i Romës në vitet 98-117, Trajani përsëriti dekretin e persekutimit të krishterëve në të gjithë perandorinë romake. Kështu, Asti arrestohet, i kërkohet që të muhoj Krishtin, por pa rezultat. E torturuan, e rahën me kamzhik prej lukure, të pajisur me sfera plumbi, por ai përsëri vazhdo në besimin e ti, duke mos e muhuar Krishtin. Po, atë dit në qash korik, si pas të dyesve, pashk me Shën Astin dhe anjetën e tyre si dëshmor të Krishtit edhe 7 besimtar të tjerë. Kështu, Shën Asti, episkopi Durrësit, i varu në kryq, i lyer me mjalt dhe i pickuar nga gresat dhe insektet, për besimin e krishterë filloi të lumturohet dhe t'i thuren lavde. Pikërisht sot në kishën ortodokse, Apostull Pavli dhe Shën Asti është kryer shërbesa mëngjezore dhe liturgjia hynore. Është në jetë të jetëve.